23 vjeqarja të martohet me miljarderin 56 vjeqar, dashurja jon është e vërtet. Alana Luke dhe i dashur i saj Jeff Wynn, me gjitha të, këmbëngullin se kanë gjetur dashurin e vërtet edhe psa jo është 23 vjeq dhe i është 33 vjet me i malë sa jo. Qifti zyrtarizoi dashurinë e tyre gjatë një pushimi në Marbella të Spanjës, ku burri i dhuroi ia saj një palë vas diamanti për ditë lindje. Siç mund ta keni kuptuar tashmë, Jeff Wynn nuk ka absolutisht mungesë parash, por kjo nuk do të thotë se dashuria e tyre nuk është e vërtetë. Të paktën kështu thon ata. Historia e dashurisë mes Alana dhe Jeff ka lindur në një aplikacion takimesh, si në përrallat më të mira moderne. Gruaja e re ishte e lodhur duke u takuar me bashkëmoshatarët e saj dhe duke marë sistematikisht zhgënjimet njëra pas tjetrës, kështu që vendosi të rriste djapazonin e moshës deri në 60 vjeq. Në një koshëm të shkurëtër, ajo filloj të fliste me Gjefin, një 56 vjeqar të pasur me të cilin u gjendë me njëherë në internet. Gjithë qka filloj në vitin 2020 dhe që atëherë ka qenë një sërë dhuratash, një Audi TT, një Rolex, një palë diamanti, qanta silisti dhe pushime në destinacione si Barbados dhe Thailand. Me pak fjalë, Jeta për kraj Gjef, sigurisht që do të thot, të jetë është me luksin. Mi afton të thuhet se shtëpia Gjefit është një ndërte e vjetër historike e cila dikur përdorej si shkollë vajzash, dollet në Gjes një periferi luksoze e qytetit të Newcastle upon Tyne, ku qifti ka gjithashtu një prastruese me kohë të plot, një menager prone, një barman dhe tre kopshtar. Nuk mund të më hohet se Gjef duket shumë me vjetër se onë, tha Alana, gjë që mund të bëj njërzit të rotullojnë sytë kër në shohin, ata automatikisht supozojnë se unë jam thjesht një vajzë tjetër në duart e tij. Ky do të ishte edhe mendimi im i parë, por edhe nëse Jeff humbet shtëpinë dhe falimenton, unë do të isha përsëri me të. Alana, e cila nuk vjen nga një familje e pasur dhe që ka jetuar gjithmonë në një shtëpi modeste, ka takuar dy femije të rritur të Jeffit, Nina, e cila është në të njëjtën moshë me të, dhe me të cilën shkon shpesh në disko, dhe Josh, 21 vjeç, me të cilin shkon mirë. Tani vajza e re për përkatitet të, të martohet me miliarderin, pasi a i vetë i propozoi me një onas të pabesueshme diamanti.